Metropoli i balafaqon të gjitha vlerat, të gjitha traditat dhe të gjitha shijet. Një prej balafaqimeve më konkuruese sot është Zgara Korçare, ku gjendë të ndërthurura, shijen, traditën dhe muzikën. Dhe nuk mund të qëndrosh indiferent për ballë këtij trendi, që sjell binomin Birra Korça dhe Zgara Korçare me ushqim bio nga zonat e Korçës, nga qyteti i shijes. Gjithë kjo është shoqëruar nga një ambient familjar dhe i ngrohtë, sa tradicional, aq edhe komod, dhe në shoqërinë e serenatave të njohura korçare. Malli për kërnacka, brinjë qengje apo gici, speca me ajk, sallatra të ndryshme, lakrori, produkte korçare të cilat padyshim shoqërohen me birrën korça. Kështu kalon disa minuta të këndshme në shijen e ushqimeve tradicionale korçare, të shoqëruar me birrën korça, e cila është birra e parë shqiptare dhe një emër i madh në treg dhe në tingujt relaksues të serenatave të këtij qyteti. Klientët janë të shumtë, sidomos në orët e mbrëmjes, dhe preferencat e tyre janë padyshim ushqim tradicional. Për klientët ka shumë arsye pse duhet preferuar Zgara Korçare. Këtu gjej një ambient shumë familjar, një ambient të këndshëm, ambient të cilën para shumë kohësh e gjeja në Korçë, ndërsa tani ky ambient është shumë afër meje. E para dhe e dyta arsye është sepse këtu ka serenatat korçare, të cilat janë shumë të dashura, sidomos për ne që jemi lindur dhe rritur në atë qytet. Ushqim bio dhe sidomos birra korçare që ne e shoqërojmë gjithmonë këtë ushqim. Përveç traditës së shoqërimit me birrë, është ambienti i cili është me tavolina dhe karrige prej druri, e cili e bën edhe më të veçantë dhe tërheqës të mjedis, përpos produkteve tradicionale që ofrojnë. Donjëherë ushqimet duket sikur të kthejnë në vendlindje, ndaj qytetarët zgjedhin të kalojnë disa minuta të këndshme gjatë drekës apo darkës në ambientet e Zgarës Korçare. E teksa ulesh në njërën prej tavolinave të drurit për të bërë porosinë, buzëqeshja dhe mikpritja e punonjësve në këtë lokal të jep ndjesinë sikur je në shtëpinë tënde. Zgara Korçare 2 ndodhet në rrugën Sami Frashëri afër liçenit artificial. Dhe pas shijes së kësaj tradite, mund të bësh edhe një shëtitje në ajrin e pastër që të ofron kjo zonë.